ishte një maj, 2022, sot e kemi ngjit rrugën për plav. Ja pra, kjo është poli të Biroshit, dhe kjo që shihet tu është trasheja e rrugës që zbret për plav. Pjesha e mbetur e pa asfaltume e Kosovës është 12 km. Ka pas me qene kryme, po për fat keq, qeveria tashme i ka ndalë financat, buxhetin, pra po e vënon. Në pjesën e Mualizhi, si ku se shihet ajo pjesë, janë vetëm 8 km. Prej qendrës Deçanit, pra prej qendrës Deçanit, deri në qendrën Plavës, janë vetëm 48 km. Ko me makinë do të ishte rreth 45 minuta. E dhimshme që po vazhdojmë mbet në damë me vllazit tonë, në Plavë, në Guçi, në Vuthaj, e në Malshi.